Në ditët e sotme, më mirë martes apo bashkëtes? Në thonë drejten, beqar më mirë, mirë dhe shumë. Po, ka nërë kushet bështje. Kalohet, po, në mënyra edhe pa martuar. Më mirë bashkëtes, sepse një partner më mirë, edhe nuk e pse bën celebrim apo nëse prishet marrëdhënia më vonë. Kështu që më mirë bashkëtes, mendoj unë. Bashkëtes. Se di, më mirë. Që do më martu? Jo, më martu më mirë. Si jo? Kështu do më martu. Pse unë? Jo, unë jam për martesën. Ka mendimin e vetë. Më mirë me bashkëtu. Po pastaj një ditë martohesh apo jo? Po do martohemi një ditë. Po të këtë 30-at. Je kundër letrave. Jo, më s'është problemi aty po. Do martohemi një ditë. Në martohem me zërë për presin. Më mirë bashkëtesa. Bashkëtesa më mirë. Bashkëtesa. Pse? Se ka halë të kuptë, të njifër më mirë, se si ku këta të rritë nuk janë gati për të kryor familje, me këto probleme, me këto kushtë. Atëhere, jo, ndryshet. Atëhere, a që dinim ne... Ka që ndryshet. Kurse tani është papunësia e të rive, ekonomia. Martes. Po pse? Po pse? Në argumento. Po, shumë menoj unë, nuk e di. Po që pse nuk shkon me gruan? Nuk shkon me gruan. Po tani do ta kesh i bashkëtesë për para, pasaj... A bashkëtesë pasë martes? Po mirë, normal se ajo është bashkëtesë. Bashkëtesa nuk ka siguri më rrëshë. Nuk ka siguri bashkëtesa? Po s'ka siguri. Martesa ka? Po martesa ka, është me ndryshe martesa me djetë. Po janë që të nuk shkon me burin ose me gruan? Janë të rasat të rralla atot, bashkëtosh ti, me një vit me një tjetër e të shkosh me tjetën, basa të dashme, është mirë? Ja, të vjetën e jo. Dhe është ndryshe kur e mirë, burin të mamë dhe bashkëtos, jeton me të. Pro mu, mendimi im është kë, tjetosh jo të bashkëtosh. Martesa që keme të punë me që. Bashkëtesa është më mirë. Në ditët e sotme bashkëtesa. Dhe ju kemi nisur që të mëngjes. Po pse martesa dhe bashkëtesa argumentova? Nuk është më mirë ta njohësh që to, pas të vendosësh që të martohesh. Një herë mirë me martesë me të njohur. Ja, por shumë nuk ke kontradiktë me gruan, burrin të ndash. Po në madhe, po në çfarë bëhet? Ku do vi? Po shkoj se ke jetur në moment pa përgatitur. Kjo se më mirë. Në këtë ditë që ka për sot më mirë bashkëtes, ta njofin njëri tjetrin, ta njofin shokun që do marin, ta vendosin në mëndje, pasaj të vazhdojnë jetën. Sepse të jetojnë, të bëhen me fëmi dhe pasaj të ndahen është shumë më keqë. Bashkëtes. Të dyja, kush t'i dëshiroj, si t'i duar?